Përshëndetje të nderuar televizionistë, jemi sërish drejt për së drejtë në studion e hapur, ku siç anoncuam edhe gjatë edicionit informativ, e ftuar më në studio do të jetë psikologja e njohur Antoneta Pero. Përshëndetje, mirë se erdhët në këtë bisedë, ku do të përqendrohemi pikërisht një nga fenomenet që po vazhdon të jetë pjesë e përditshme e realitetit shkodranse që zhduhen në familje. Faleminderit për ftesën. Besoj që një problematikë e cila po shfaqet rishtasi edhe gjatë ditës së sotme, sa i takon krimit që ka ndodhur në Fier, një vrasje pesë fish, sa i takon krimit në familje, por edhe nga rastet gjithnjë më të shpeshta që ndodhin në Shkodër, pikërisht në lidhje me këtë fenomen. Çfarë mund të thuhet për familjen shqiptare gjatë kësaj periudhe të tranzicionit? Mendoj se krimi është një shpërthim i problemeve të akumuluara. Njerëzit që bëjnë krime patjetër janë njerëz të smurë. Ato nuk gjenë rrugë zgjidhje tjetër, janë të pa diagnostikuar, të pa trajtuar dhe shpërthejnë në këtë mënyrë. Duke u ndalur, gjatë ditës së sotme ka pasur një ngjarje të rëndë në Fier, çfarë mund të shtyjë një person të vrasë aq më tepër rreth familjarëve të tij, rreth vëllezërve, kurnatërve, por edhe personi vet, pasi ka qenë rrethuar nga policia kur edhe ka vrarë veten. Është ky një shok psikologjik që përfshin pikërisht këto persona në momente të tilla? Mendoj se personi që ka kryer këtë krim dhe të gjithë personat që kryerin krim nuk e kanë fillimin këtu. Fillimi i tyre është i hershëm, është që në moshën 0 deri në 6 vjeç, kur nuk ka qenë i trajtuar mirë, kur nuk ka pas dashurinë që i duhet një fëmijë për të formuar dhe problemet janë akumuluar deri në këtë pikë që ai do të evidentohet. Personi sotëm dhe gjithë personat e tjerë, dhunën dhe krimet i bëjnë që të evidentohen. Pra, në sy të opinionit të afërt apo të largët, ato të evidentohen se jam unë këtu. Duke qëndruar pikrisht në këto problematika, por duke ndalur më gjërësisht tek familja shqiptare, e çfarë mendoni se ka trazuar ka shumë familjen shqiptare gjatë kësaj periudhe të tranzicionit? Pa dyshim, shqiptarët përveç viteve të komunizmit po kalojnë edhe një tranzicion i cili duke se është më i gjatë se sa ishte parashikuar, me problematikat ndryshme, qofse edhe në anës ekonomike, krimi që vazhdojnë rritet çdo ditë, por edhe pasiguria. Janë këto tre faktorë ato të cilët do të ndikojnë edhe në anën psikologjike të personave? Mendoj se formacioni ekonomiko-shoqëror që gjithë e përkrahëm na ka gjetë totalisht të papërgatitur nga ana financiare. Sidomos ka gjetur të papërgatitur pjesën femërore, vajzat, gratë, të cilat e durojnë këtë dhunë. E durojnë familje, në familjen e prindve, e durojnë familjen ku shkojnë, e durojnë kudo për arsyen se nuk kanë mundësitë ekonomiko-financiare që të ndërtojnë një jetë tjetër. Dhe kjo është shkaku pse durohet dhuna derisa shkon në krim. Duke qëndruar tek problematikat, mendoni që shoqëria shqiptare ka bërë aq shumë sa duhet apo shteti shqiptar ka bërë aq sa duhet për ta mposhtur këtë fenomen që duket se çdo ditë po shtohet, paktën duke referuar edhe rasteve që vijnë edhe nga policia e Shkodrës? Të gjithë bashkë s'kemi bërë as minimumin që duhet. Duke menduar se nga vim, nga gjëvarfëri jetojmë, të gjithë bashkë, duke filluar nga piramida shtetërore, duke marrë te shoqëria civile, nuk kemi bërë as minimumin që duhet të bënim për këtë kontingent. Do shta, jeni një nga personet me eksperiencë sa e takon kësaj fushë, duke u përqendruar edhe në pjesën e konsultave, që keni edhe në ndaj personave cilët kanë qënë të nuar, përveç anas ekonomike, por edhe mardhënjeve jo të mira në ndërmjet qifteve, cilat janë ndoshta disa prej arsyeve tjera dhe shkaqeve që shkojnë jo vetëm drejt ndarjes së bashortëve, por edhe sa i takon dhunës më pas, sepse dije që debatet mes gruas apo edhe burrit apo edhe personave të tjerë janë vetëm fillimi i hallkave që çojnë drejt dhunës. Cilat janë këto problematika? Duhet pas parasysh që besoj keni kontaktuar shumë persona gjatë viteve tuaj dhe eksperiencën që keni. Them të drejtën, në personat e kontaktuar problematikat janë nga më të ndryshmet. Duke filluar nga gjendja ekonomiko-financiare, duke vazhduar me problemet e emigracionit, ku burrat nuk janë këtu dhe familja mbetet në drejtimin e dikujt tjetër, aty janë edhe problematikat. Duke menduar se në shumë familja është e malle, por gjendja ekonomiko-financiare është ajo që i qon më së shumti në këto probleme. Duke qenduar pikrisht tek gjendja ekonomike, së fundmi do të miratohet që gratë do të marrin qoftë edhe ndihmën ekonomike në shtetin shqiptar, do të implementohet së shpejti edhe nga parlamenti që do të jenë gratë ato të cilat do të jenë
ekonomiqare të shtëpisë, pasi vetë ministri i mirëqenies sociale deklaroi që do të jenë gratë që do të drejtojnë familjet shqiptare. Mendoni që ky është një hap që do të ndikojë edhe sa i takon ulës numrit të dhunës familje, po do të kemi edhe raste edhe më problematike më pas. Drejtimin familjen shqiptare gratë nuk do ta marrin kurrë. Për mendimin tim. Sepse kjo edukata është dhënë. Kështu na kanë edukuar familjet tona, që në fëmijë, që djali drejton, gruaja punon, drejton një gjatë vogël, edhe nëse drejton. Dhe nëse vajzat nuk arsimohen, nuk fuqizohen financiarisht, nuk do të ketë drejtin familje nga gratë. Është shumë e zorshme të arrihet kjo në Shqipëri. Duhet pasë parasysh që në Shkodër ka disa shoqata, shoqëri civile, cilat funksionojnë dhe merren me problematikën e dhunës familje. Ka shoqata cilat edhe kanë strehuar gratë dënuar dhe ofrojnë asistencë psikologjike ndaj tyre. Mendoni që ka ardhur koha që shteti së bashku me shoqërinë civile duhet të jenë faktor bashkëpunimi për mbështetjen e këtyre grave të dënuar, cilat janë shumë të numër, nga vitin vit po rriten dhe ndoshta po krijojnë një komunitet i dënuar i cili më pas do të krijojë ndoshta edhe fëmijë të dënuar. Në fakt, shoqëria civile bashkëpunon me të gjitha strukturat vendore, historikisht. Por problematikat janë aq të mëlla që të hysh në çdo familje duhet një strukturë më shumë se sa që është në numër, dhe problematikat kanë veçorinë e tyre sa nuk arrin të depërtosh në çdo familje ku ka dhunë, nuk arrin dot. Për shumë kohë mrapa. S'do të arrim dot të depërtojmë çdo familje. Kemi mbetur në atë që vinë vetë kërkojnë ndihmë, por ne edhe duke ditur shpeshherë nuk kemi mundësinë të hyjmë në familjet, sepse thamet që drejtohet nga burrat familja shqiptare. Duke pasur parasysh që pak më parë theksuar që është diçka që vjen që në moshën 0 deri në 6 vjeçare tek fëmijët, një akumulimi i situatave psikologjike gjatë jetës, mendoni që ndoshta do të bërë edhe më tepër në edukimin e grave të reja apo në vajzat e reja, të cilat më pas edhe bëhen nëna të reja në shoqërinë shqiptare. Duhet të jetë që aty ndoshta sensibilizimi apo edukimi i këtij brezi të ri për të çmangur atë që sot po e shohim dhe po e cilësojmë të madhe, një fenomen i cili sa vjen rritet siç është dhunë në familje. Procesi i prindërimit është më i vështirë që mund të kalojë njeriu. Më i vështirë në të gjitha rrethanat, në të gjitha epokat. Të jesh prind është shumë e vështirë. E them për këto ne që e kemi kalu prindërimin. Dhe vazhdojmë ta kemi, e them për ju trit, çiftet e reja, që e gëzofshim me gjithë zemër, por është procesi më i vështirë. Të jesh prind është një je përdit në trysninë e fëmijëve tuaj, të opinionit që i vjen nga jashtë, në familjen tënde, dhe për prindërimin ne kemi shkruar shumë pak. Kemi shkruar shumë pak. Dhe nënat e reja kanë shumë pak mundësi me marr mundësi prindërimit. E shumta ata kanë modelin e prindëve vet. Babaj ka nanset babës vetë, nëna vjen nga backgroundi nanës dhe babës vetë, kështu që mundëna me ba matë miren, me thanë drejten, po të drejtat, qalojmë të drejtat, qalojmë të atë që ne të diagnosikojmë gjëra që ishë në fjedhim, që ishë se janë fëmijët e vegjel, të themi gjëra si që janë, fëmijët jenë vetvetja, dhe fëmijët janë vetvetja nëse prindit janë vetvetja, atë e rritet një brez që ka një model shumë të bukur për të transmitu të familje e rej. Vetëm kështu mund të arrim diçka. Besoj që ky është një mesazh shumë domethënës pikërisht për familjen shqiptare apo për gjithë ato të cilët po ndjekin këto momente këtë intervistë tonë, por do të ndalesh edhe një pikë tjetër. Nëse përpara disa vitesh sa i takon dhunës familje ka qenë më theksuar pjesa e zonave rurale, zonat malore të qarkut të Shkodrës e kanë pasur më dominuar çështjen e dhunës familje, aty ku familja patriarkale dominon dhe gjatë ditëve të fundit ose muajve të fundit një situatë e tillë po kthehet në qendër qytetit të Shkodrës, në këtë qytet ku ka dominuar kultura, por edhe pjesa intelektuale, por po shohim që rastet e dhunës po shtohen çdo ditë. Mendoni që ndoshta ato problematika që pak më përpara janë hasur në zonat malore apo në zonat rurale po kthehen tashmë dhe po rrethojnë nëse ecësojmë të tillë edhe qytetin? Në shumicën e rasteve janë problematika të transferuara, të ardhurë bashkë me njerëzit. Nga dijenia jeme, por ka edhe në qytetin tonë, në një raste nga më flagrantet, njës që i kemi në diskutim, problemi është se gruaja shifet si pronë. Gruaja në Shqipëri, në përgjësi, po në veçanti në këta raste dhunet, shifet si pronë, kur të dua e marë, kur të dua e la e qajt e prindrit. Mund të agodas, vetë se s'kam një hala që i lajnë pahangër. Se për të gjitha problemet tjera ndodhin në qytetin tonë, në mes të qytetit tonë.
A mendoni që edhe ndoshta urdhërat e mbrojtjes nga ana e gjykatës së Shkodrës duhet të jenë ndoshta dënime më të rënda ndaj personave të cilat kryen edhe këtë dhunë familje? Jo se mungojnë urdhrat e mbrojtjes, por personat ndaj cilëve është dhënë urdhër mbrojtje nuk ka kushkën. Sepse përsëri do të ndajë të njëjtën banesë. Megjithëse urdhri i mbrojtjes është të qëndrojë personi 100 metra larg, ai nuk ka kushkën. Sa kemi raste kur thonë hyn del nga dera dhe hyn nga dritarja prap vjen në shtëpinë vet aty në atë familje për cilën ka marrë urdhën mbrojtje. Kështu që derisa s'kena siguru ambientet ku do të jetojë familja, fëmijët e dhunum dhe gruaja e dhunume të ndara pra të larg 100 metra larg siç thot ligji, atëherë këto njerëz do jetojnë bashkë prap do dhunohen ndoshta. Shpresoj që jo, dhe të sensibilizohen me gjithë zemër. Ato që jepsojnë më shumë janë fëmijët. Do të kërkosha një mesazh nga ana juaj për gjithë gratë të dhënuara dhe për personat të dhënuar, cilët të ishte rekomandimi juaj përveç denoncimit të këtyre rasteve? Cili është apeli që i bëni përveç bashkëshortëve për të ndalur dhunën në familje apo personave të tjerë për të ndalur këtë fenomen, sepse po rritet çdo ditë, por edhe personave të cilët dhënuan? Cili është mesazhi që i përcjellni? Së pari, mendoj se të gjitha gratë duhet të jenë në punë, të shkojnë të punojnë. Ndoshta me pak vështirësi, me vështirësi rritin edhe fëmijët, po një grua që punon ka informacion më shumë, ka të drejta më shumë, ka lirinë e shprehjes më shumë. Po një grua që rrin 20 vjet në shtëpi, unë mendoj se e ka humbë të gjitha të drejtat. Të gjitha të drejtat i ka humbë një grua që nuk punon. Pavarësisht gjendjes ekonomike, pavarësisht gjendjes ekonomike. E puna parë që thot burri thot kam 20 vjet që të maj. Nuk është pak kjo. Ta dëgjosh për ditë, kam 20 vjet që punoj për ty. E gruaja duke qenë shnosh, edhe pse ka fëmijë, duhet të shkojë të punojë. Dhe ky është një mesazh që unë ja përcjell për ditë njerëzve që kanë përballë, mundohem të gjej një punë, faleminderit biznesit që shpeshherë ka për krah rekomandimet që unë i kam qenë me gjithë zemër, i falenderoj, sepse ka gjithë situata shumë problematike familjeve, por gratë me çdo kush duhet të punojnë. Duhet të punojnë. Dhe Piro, unë të falenderoj që ishe në studion e Hapur në këto minutat cilët folën për këtë problematikë dhe këtë situatë cilat duket se në Shkodër nga ditë në ditë po rritet një fenomen i tillë, por shpresojmë që të paktën edhe me anë bisedës tonë kemi ndërgjegjësuar sado pak njerëzit që ti thonë stop këtij fenomeni. Faleminderit ju. Të nderuar televizionistë, ishim në intervistë në studion e Hapur me psikologën e njohur në Shkodër Antonieta Pero, e cila ka folur lidhje me fenomenin e dhunës familje, rastet por edhe tranzicionin shqiptar, një familje e cila prej 24 vitesh nuk po shkon ndoshta në vendin e duhur. Gjithsesi, për sot ka qenë gjithçka në këtë studio të Hapur, ju lëm takim në tëra intervista me të tjerë të ftuar në ekranin e Star Plus Televizion. Bashkë, mirupafshim.